Situata e emergjencave civile është njoftuar nga qendra e monitorimit të motit në Slovaki, dhe nga Shërbimi Meteorologjik Shqiptar që me datë 28 dhe Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile ka informuar intensivisht dhe hap pas hapi të gjitha shtabet e emergjencave në prefekturat Vlorë, Fier, Gjirokastër, Berat edhe Elbasan. Për këtë janë marrë gjitha masat dhe janë angazhuar strukturat e policisë, strukturat e forcave ndërhyrjes shpejt, strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes, të emergjencave civile dhe gjithë shtabet vendore dhe janë angazhuar për të parandaluar emergjencat civile, por nga historiku i emergjencave të ndodhur në Shqipëri dhe nga statistikat, rezulton që kjo emergjencë ka ardhur me një intensitet shumë të lartë të rreshjeve të shiut në rajonin e Gjirokastrës, të cilat kanë shfryrë në lumin Vjosa. Është koha më e shpejtë që ka ndodhur. Duke u referuar në ngjarjeve të ndodhura në vitin 71 dhe në vitin 2005 në këtë rajon, është shkalla më e lartë dhe intensiteti më i lartë i rreshjeve për një periudhë gjatë, gjë që ka shkaktuar shpërthimin e shtratit të lumit Vjosa dhe derdhin në dy krahat, duke dëmtuar kryesisht komunën Levan, komunën Novosel dhe komunën Fragu, me rreth 1100 familje prezencë ujë në lartësinë mbi 1 metër në katin e parë të banesave. Janë evakuar deri më tani 300 familje, 140 familje në zonën e Levanit, 110 familje në zonën e Novoselës dhe 30 familje në komunën e Fragun, 30 familje në Urën Vajgurore, 15 familje në Memalijaj, po kështu janë evakuar rreth 10.000 krer bakti. Problem ka qenë rezistenca e banorve, sepse ende nuk është krijuar kulturë në komunitetet e rajoneve qoftë jugu, qoftë veriut, për ta lënë shtëpit kur njoftojnë shërbimet e specializuar meteorologjike dhe ato pushtetit vendor dhe pushtetit qendror. Gjë për të cilën ne kemi hasur rezistencë, sepse nuk donin të lëshonin banesat. Pastaj, kur i kapte paniku gjatë natës, kërkonin ndihmë, gjë për të cilën ne tashmë e dim shumë mirë se asë forcat e NATO-s nuk operojnë natën, jo strukturat tonë operacionale. Gjithsesi, unë gjej rastin ti përshëndes gjithë strukturat operacionale të ushtrisë, të policisë, strukturat e emergjencave civile, të qendrës vullnetare të emergjencave civile dhe gjithë rajoni dhe vullnetarët, si edhe shërbimet në zonë, sepse shumë peshkatarë kanë ndihmuar me mjetet e tyre private, që kemi bërë të mundur edhe gjatë natës të evakuojmë madje familje shumë në rrezik dhe kryesisht gra dhe fëmijë pleq, për të cilat ju është dhënë ndihma e parë dhe janë dërguar drejt për drejtë në spitalin e rajonit të Fierit. Situata vazhdon të drejt përmirësimit, nivelat e ujrave kanë rënë më shumë se 1 metër dhe tashmë jemi më të qetë në operacionin që po zhvillojmë. Faleminderit.